nga njerë njërzit janë kurioz, Armand, dhe unë do të bëjtë pytje nëse provohen dyshimet për veprat penalit të Dako, sa rezikon Dako? Andi do duhet të konsultohemi me uh, për se cilën nga veprat uh, me, me kodin penal, por uh, dhe shumë herë të flasim në të fazë, pa patën se sa rezikon Dako, gjithmonë pasi jemi në fazën më filestare, uh, më filestare të, të një procesi penal në dajti, më se është finalizuar vetëm një uh, jemi në një fazë pra të hetimit, ku ndonë se prokuria ka vlerësuar, se jemi në kushtet për të kërkuar një masigurie për dakon, dëna duhet edhe të presim në vijim sa do të zjasë, sa do të zjasë hetimin dhe ti, deri në dërgimin e dosjes për gjukim, më pas për me gjukatën, nëse do të mundet prokuroria të bind gjukatën bi të në bëjtë të dyshimet të ngritur andaj a, vëngjus dakos, por përsa i përket veprave të pakten, që është përdërimit dhe tyres, a, dhe falsifikimin dokumentet dhe korupcioni, për korupcioni dhe shpërdërimin e detyres, shkonë në mund shkojë dënimi deri në 7 vite burë. Armand Bajramit, farënderoj për informacionit më të funget.